Një prej intervistave matë mira dhe ma përtoke e ma pozitive që i kompoas gjatë gjithë karierës tem është artisti afituese qindra çmimeve, Miley Cyrus. Miley Cyrus ka performu në Prishtinë para disa viteve edhe unë e kom taku të këqyrë perde në Prishtinë. Edhe kom qenë të ungër hamburger ose diçka me një kamerman, ka qenë konferenca e Dua Lipës, edhe unë e kom thonë kjo është Miley Cyrus, edhe asnjë prej gazetarëve të mediumeve tjera nuk më ka besu. E kom lënë kamerën, kom shku vrap, edhe kom pa Miley-n të shiku perde... Në Kosovë, në Prishtinë. Kosovë. Edhe tha, për mua është shumë e rëndësishme që para çdo performance, me e gjeti inspirimin e gjeti tek mobilet, tek perdet, tek gjërat shtëpijake që janë. Dhe ka qenë një intervistë të shkurt dhe ka qenë një prej intervistave që dalluar me artistat vendor, që duhet me muaj të tërë mi lutë me ardhë në emision, kjo ka qenë edhe spontuar. Aty për aty ka qenë edhe ka qenë i jashtë zakonisht. Një kujtim shumë i bukur, me sigurit. Faleminderit shumë, pra që në dhe këto fotografi dhe histori me ne. Donika, ju keni punuar, faktikisht punoni në radio dhe keni punuar në televizion, keni pasur një emision. Më mirë ndjeni kur audienca ju pranon për mes zërit, apo për mes paraqitjes fizike? Për mes zërit, për mes zërit. Radio ta ofrë një komoditet edhe një ndjenë që edhe televizioni ta ofrën, por radio është... Shuma e fuqishme sa i përket përmbushjes së Donikës. Unë karjerën e kom startu në televizion, bashk me Resulin, por kom qenë shumë e re, kom mendu që televizioni është gjithë shka që ka unë ndroj, por jo. Momentin që unë jëm para mikrofonit në studio në radios, aty largohen gjitha preokupimet, problemet, dhe aty është Donika 100% reale. Ok, interesant që unë e kam njësë në radio, kam kallu në televizion edhe beta në televizion, po ëndër e kam që ta përmbylli në radio, të pak të një vit të fundit, kështu, që ta shijoj edhe një herë radio. Pas ka koha, Tara. Jo, si vjetë të kry. Jo, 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 kemi koha. Ka koha, edhe një dit kam jetë këtë vit. E keni një emision pa tekste, që uani, ha? Ka qenë dheri para pak muajve. Ok, tani, a më shumë i ka një lënë njerëzit duke unis nga titulli, ju pa tekst, apo ata ju kanë lënë juve pa tekst? Ata neve nga kanë lënë pa tekst. Pse, për shembul? Për shkak që gjithë shka ka qenë me garu duke zbulu ose duke gjetë tekstin e këngve, duke realizu lojnë karaoke, duke gjetë tituit këngve, gjithë shka tjetër. Dhe ka pas raste kur artistat nga kanon neve pa tekst për mënyrën se sa shpejti kanë gjetë këngt, ose sa fështire kanë pas me performu live. Shtu që gjithë shka është lidh nga performanca dhe nga lojat të cilat i kanë zhvillu ata.